Gjukata ku shtetuese do të ketë një sezon interesant në shtator, kur do t'i duhet të përbalet me disa nga betejat politike që kanë ndezur parlamentin gjatë dy viteve të fundit. Me një urdhër të brëndshëm, kryetarja i gjukatas ku shtetuese ka njoftuar trupën e gjyshtarve, se kjo institucion rifilon nga puna në vjetë shtator, dhe se në kalendarin e vjeshtë të sëpar, një nga qështit e para që do të marrë vëmëndje, do t'jetë kërkesa e një të pestës dhe deputetve të parlamentit të Shqipëris pjesë opozitës, për të përbalur një një sansë plenare kundër ligjit që miratoi qeveria një vit më parë për menagjimin e parku të putrintit. Në dokumentat të zyrtarët publikuara në fashe e gjukatës kushtetuese, thuhet se opozita kërkon shfuqizimin e ligjit miratuar në maj të vitit të kaluar, pasi e konsideron si të papajtueshë me kushtetutën. Ligji bën fjalë për miratimin e administrimit të nën zonave të trashgjimis kulturore dhe pejsajit kulturor, pjese parku të komtar të putrintit, ndërmjet Ministrisë të Kulturës dhe Fondacionit për Menagjimin e Putrintit. Gjukata Kushtetuese ka bërtë ditur se si palë të interesuara në proces janë që nga Presidenti Republikës, Qeveria, Parlamenti, Kontroli Lartë i Shtetit dhe Avokati i Popullit. Gjukata Kushtetuese ka vendosur që këtë sancë publike të ambajnë në 21 shtatorë.